Antarja Juris, Dancing with the Stars, Valbona Selimllari, e ftuar në Fan Club, reagoi për imitimin e Xhemi Sheut në Portokalli. E pyetur nga Chiara Tito sa e ka ndjekur skeçin e humorit, Valbona u përgjigj jo, nuk i ndjek. Ajo shpreu se nuk i pëlqen ta imitojnë, ndërsa për Xhemin tha se sipas saj ka imituar dhe thënë gjëra që ajo nuk i ka. Mua nuk më pëlqen të më imitojnë, sepse nuk më pëlqen të më vesh një pamje që nuk e kam. Kjo është pjesë personaliteti. Mua më pëlqen të më imitosh lëvizjen, mimikën, zërin apo gjuhën e trupit, por të më vesh fjalë për të më nxjerr si një që nuk dua ta diskutoj, nuk më pëlqen fare. E kuptoj gjithsasinë e humorit, por më pyetje si e përjetoj unë. Unë si natyrë nuk i përjetoj mirë. Jam njëri që bëj shaka pak dhe i kontrolloj shumë shakat për të mos i fyer. Unë jam njëri me parime, nuk ngacmoj kur dikë. Mua nuk më pëlqen të tallem me dikë. Një pjesë e humorit më duket shumë si tallje sesa një shaka për t'u bërë me të tjerët.